Zonja dhe zotrin ju përshëndes, do jemi bashk në këtë edicion informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Pas një hetimi tremujor, policia arrestoi 2 persona që falsifikonin pasaporta diplomatike amerikane. Report Televizion zbardh rolin e 2 të arrestuarve, ndërsa dyshohet se organizata kriminale e ka bazën jashtë vendit. Policia bashk me partnerët amerikan po verifikon edhe disa persona të tjerë brenda vendit. Një numër i konsiderueshëm shkelje shrugore janë evidentuar në Tiranë gjatë javës së fundit. Policia tha se ka vendosur në total 8750 gjoba, ku 1/4 e tyre ose 2191 drejtues mjetesh janë dëshkuar për mos vendosje të ripit të sigurimit. Shkelja e përsëritur është përdorimi i celularit gjatë drejtimit të mjetit. Opozita në Komisionin e Sigurisë Kombëtare ka kërkuar që drejtuesja e Shisht i japë sqarime para anëtarëve të këtij komisioni lidhur me situatën në veri të Kosovës. Seanca dëgjimore me Vlora Hyseni do të mbahet të hënën, ndërkohë që pritet të ketë debate pas akuzave të Berishës për vizitë sekrete në Beograd. Tre policët kufitar të Kosovës të rëmbyer nga forcat serbe në 14 qershor do të vizitohen në qeli nga shefi i zyrës ndërlidhëse të Kosovës në Beograd, Jetish Jashari. Kryeministri Kurti tha se kjo do të ndodhë në fillim të javës, teksa Kosova po bën gjithçka që tre efektive të lirohen sa më parë nga Serbia. Largimi i rinis, por edhe kushtet e vështira janë bërë shkak që banorët e Kuksit të mbashtrojnë gjithnjë më pak blegtorin. Zulfi Syli, 68 vjeç, nga fshati Morin, thotë se banorët ruajnë me radhë kopen me 15 lopë të mbetura. Mungesa e ujit është bërë shkak që fshati të braktiset nga shumica e banorëve. Pas 5 vitesh, një sekretar amerikan shteti po viziton Kinën në një përpjekje për të shtensionuar marrëdhëniet e acaruara mes dy vendeve. Sekretari i shtetit Antony Blinken u takua me ministrin e jashtëm kinez Xi Jinping, por nuk janë bërë të ditur detaje nga biseda mes dy delegacione.